Ku di gjun ky Albani edhe të fton edhe pse ashtu. Nuk e di. Po ku ti të futur, ky nuk e di, fare. O Alban! Ju doni të ndaloni zërin e lirë, po liria e fjalës ju nuk mund me më dhunue, se bojkoti nuk ka të ardhme, hape derën! Hape derën! Hape derën! Nuk do! Hape derën! Tak, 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 trokas prap! Në një derë që më hapet e më mbyllet prap, ajo më ul poshtë, më ngre prap lart, po unë prap trokas, tak, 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 hape derën! Po ik o Sali, ik, ik o Sali se na trembe. Ujku, mama dhia. E kuptova ku qëndron hileja. E jo... Të kanë pru ty për ballafaqim me mue. Pse nuk shkon, do një lëpirëse? Po si s'vjen turp më burri dheut, si s'vjen turp më burri dheut. Po ik, po ik o Sali, ik se e bërë, lëpirëse blej vetë, se kam rrogën time, e kam alamet rroge. O jo, po rroga jote është rrogë e krimit. Është rrogë e drogës, por nuk e faj ti. Fajin e ka ajo Zefina që, që t'jep rrogën ty. Ta them troç. Po ik se s'ke punë ti me rrogën time se le nam se e bo si ato që dalin rrugisa këtu pin bira e bëjnë shere le nam. Ik se mblidh veten, mblidh men, mendjen se ja nxive faqen vetes. Ndëgjo ti, Erion, Faqja ime është e bardhë si bora e malit, edhe pse ka 8 muj para borë, por faqja përsëri, shiko, ndëgjo, e zezë dhe e nxirë faqja është e zërit të popullit, e gazetës tande. Mos pa shaj gazetën mua po them, ë? Mos pa shaj gazetën se do traf, do të fusa boksa. Nuk e di, nuk e di. Një sekond. Alban thuaj. Një sekond. Jo, jo, një minutë, një minutë. Një minutë. Zoti Berisha, Erion, një lutem. Jo, jo, jo. Ash, mister, Alban. Jo, jo, jo. Zoti Berisha, Alban, më fal. Zoti Berisha. Alban, unë këtu edhe sytë publikut kam dëshirë veç se, veç se, jo, jo, nuk, nuk e fy, më fal. Veç me i këndu i kangë. Macja le të lahet, prapë do të thahet, djali le të këndoj, sa herë të doj, po nuk pati re, po nuk vetëtiu, po nuk bubulliu, do fitojmë ne, fitoj! Alban, thuaj, Alban, se do t'ja ras me boksa, do t'ja ras! Ju lutem. Më mbaj, më mbaj, Po, të si, Pieri, më mbaj! Pieri. Po më mbaj, pra më mbaj, të si! Një minutë, një minutë, ju lutem tani, ju lutem. Tani zoti Berisha Të kesh frikë, Joni! Jo, po, dëgjoj. Thuj tulet aty, thuj tulet. Të lutem, Erion, ulu ti njëherë, ulu dhe ti zoti Berisha, Jo, ju lutem. s'kam pse tulem. Jo, jo, duhet uleni, dëgjoj. Ju lutem, këtu emisioni është i imi, e drejtoj unë emisionin dhe duhet zbatoni rregullat e këtij emisioni. Alban, Ju nuk lutem kam uluni. respekt por them. Qeverisja në, në Partinë Demokratike tregon për rezultate të shkëlqyera. Ky, edhe ju Top Show e bani ma rehat. Jo, të lutem, jo, jo, të lutem, zoti Berisha, ulu, ulu dhe mos paragjykoni. Ju lutem uluni. Dakor, shiko, unë ulem, por ulja ime është momenti i ngritjes së madhe, zoti Alban. Ulu, ulu zoti Berisha. Orkestra. Stop, regjia, regjia, kamerat. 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 Po ku je, burri i madh shteti, ku je? Kishe ndonjë gjë ti shoku Alban? Jo, unë thjesht po i thosha kamerave drejtohen nga juve dhe Faleminderit. Ja. Shoku Nano, shoku Nano, ai na ka shar. Erion rrini shoku Erion, po zoti Berisha? Dëgjo, mos e dëgjo atë mister. Shiko, Erion, Erion, ik baj në detyrë, dërgoje diku, baj muhabet ne. Shoku Erion, ik bli një paketë cigare me lekët e tua. Ti më kështu ma boj. Jo, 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 jo. Jo, hajde këtu. Nuk pranoj, është fyerje zoti Nano. Si mund të dërgosh Erionin të blejë cigare? Hajde këtu. Jo. Bli akullore për vete. Bli akullore për vete. Ike, ike, Nuk shka. Jo, Jo. kështu këtë. Ju lutem, Ju lutem. Urdhëro, zoti Nano. Zoti Nano. Urdhëro. Zoti Berisha. Jo, Ashtë zoti deri Alban, tonë, do shiko. ulem këtu. Mua beti bëhet me burra. Jo, jo, po një minutë, nuk mund të bëni muhabet me njëri tjetrin. Nëse keni ardhur, do Po flasim. kur ka qenë ku u fsheh burri dheut? E? Nëpër botë kam qenë, shoku Berisha, nëpër botë. Po e di, o burri dheut nëpër botë do për hallall e ke. Shiko, kam respekt. Kam respekt, tash burri madh. Zoti Nano. Ikën e nuk dukesh, vjen në qafë, Zoti vjen në Berisha, qafë. zoti Berisha, ka mundësi me që zoti Nano ka munguar më shumë gjatë këtij viti në skenën politike, juve ju kemi parë, më lejoni ta pyes përse ka ardhur sonte këtu. Alban, lëri llafet, se emisioni është i imi. Jo, nuk ka si... E drejtoj unë, po zoti Berisha lëri pordhët, po kam ardhur të marr lekët e pensionit që keni premtuar. Shiko, ka të drejtë Alban, ti do habitet që do 50.000 lek Fatos Nano. Jo. Po me 50.000 lek ai ban fiks 2 miliard euro, 2 miliard euro. Prandaj i do. Lekët zoti Berisha, lekët. Për, për, për 50.000 lek tani. Po natyrisht, shiko, do pension, po ti do ta marrësh pensionin janar, shkurt, mars, gjatë gjithë vitit. Lëri llafet zoti Berisha tani. Do pensionit tani. Do tani pensionit ti. E do tani. Shiko. Tani pensionin. Shiko, ku i kam la lekët? Me duket se i kam la te kostumi tjetër. Se s'ka, nuk kam për të... Alban. Po? E ke bezdi me dha 50.000 lek e hua. Në fakt, nuk para, nuk para të qëllon t'i japësh hua një kryeministri, kështu që... Shiko, po unë jua mund jap. të t'i kthej këto pare, po a ke ndonjë gjysh që të ka vdek ta shkruaj te pensionet? Të dy gjyshërit i kam të vdekur, kështu që mund m'i shkruash. Atëherë do vish të marrësh 100.000 lek, 50 ke 50 unë. Shiko, atëherë, zoti Fotografoni Nano, pak të ju lutem. urdhro. Ta gëzosh pensionin, ta është gëzue vitin e ri, e meriton. Faleminderit zoti Berisha. Faleminderit zoti Berisha. Tani, tani, 10.000 lek janë për qef llogari. Por a qiras, bashkë me Albanin pimi kafe. Po, do t'jap ty një kafe zoti Berisha. Albani të vazhdoj emisionin e vet. Hajde. Po ku, kur të më japësh kafe tani? Ku duash ti zoti Alban, mos të ndodhet ndonjë 10000 lekësh ta qaras zotin Berisha me një kafe. Hajde. Jo, shiko, unë Jo, shiko zoti Alban, po e marr komplet portofolin, jua kthej unë, mos u mërzitë. Dëgjo. Shiko. Unë mendoj që shiko. Ke fitu shumë para këto kohë rulet. Nuk tregohet kuleta zoti Berisha. Po o, o Fatos. Po ky e di e ka ba lesh Arapi burri dhot. E ka ba lesh Arapi. Do të thon. Ma mëso dhe mu ruletën o burri dhot. Po. Do ta mësoj zoti Berisha, do ta mësoj. Ashtë mirë thot. Po. Rrotullohet ajo, unë kam fiksim. Do të kesh një numër fiksim. Duhet kesh një numër fiksim. Unë kam fiksim numër 22 mars. Kem fitu atëherë. Është numër shansi, shoku Berisha, do dhe 3 korriku numër shansi. Më fal, po unë kur kur i marr këto lekët edhe Shiko, ti do t'i marrësh, shiko, Alban. Këtu rrotull je ti. Po, qartë. Do t'i marr, shkojmë, Mos u mërzit, mos ta po prish çlirohet qefin. Shqipëria, zoti Gëzue, Alban. gëzue Albani, je djalë mrekullueshëm, gëzue. Shkojmë Fatos. Zoti Berisha, kam respekt. Edhe më më kishin thënë që këta dy e kanë dorën e rëndë, po e pas kanë vërtet të rëndë.